Për sa u përket krimeve zgjedhore, viti 2025 ishte, gjithashtu, vit zgjedhor parlamentar. Për veprat penale që lidhen me zgjedhjet janë hetuar gjithsej 70 procedime penale me 27 persona nën hetim, nga këto 46 procedime lidhen me zgjedhjet e vitit 2025. Deri në qershor të vitit 2026 për këto procedime 5 çështje janë dërguar në gjykatë me kërkesë për gjykim, 9 persona të pandehur, ndërsa 22 prej tyre vijojnë të jenë në hetim. Këto të dhëna tregojnë se trajtimi i krimeve zgjedhore nuk është kufizuar në administrimin formal të kallëzimeve, por është shoqëruar me verifikim, filtrim të rasteve sipas kompetencës dhe ndjekjes së atyre çështjeve ku janë krijuar kushtet procedurale për vijimin e hetimeve. Në këtë proces për herë të parë u zbatua strategjia për hetimin dhe parandalimin e krimeve zgjedhore, e cila synon një qasje më të hershme, më të strukturuar dhe më të koordinuar institucionale. Bashkëpunimi i SPAK-ut me Prokurorinë e Përgjithshme dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve është vlerësuar se ka pasur efekt pozitiv jo vetëm në trajtimin e rasteve konkrete, por edhe në forcimin e efektit parandalues ndaj veprave penale që cenojnë integritetin e procesit zgjedhor. Në vlerësimin tonë, kjo qasje duhet të konsolidohet më tej. Task forca për Krimet Zgjedhore nuk duhet të funksionojë vetëm gjatë muajit zgjedhor, por duhet të ketë një shtrirje më të gjatë kohore, duke nisur së paku 4 muaj përpara ditës së zgjedhjeve, duke vijuar deri në përfundimin e procesit të numërimit. Një mekanizëm i tillë do të mundësonte monitorim më të hershëm dhe më të qëndrueshëm të territorit, shkëmbim më të shpejtë të informacionit, identifikim më të mirë të riskut dhe reagim më të koordinuar ndaj njoftimeve për krime zgjedhore. Mësimet e nxjerra nga viti 2025 duhet të përbëjnë dhe përmirësimin e protokollit ndërinstitucional, forcimin e analizës së përbashkët dhe rritjen e aftësive parandaluese dhe reaguese të institucioneve përgjegjëse. Për sa u përket problematikave dhe sfidave, SPAK-u ka identifikuar disa sfida kryesore në funksionimin e strukturës, disa prej të cilave janë evidentuar edhe në vitet e mëparshme, të cilat kërkojnë ndryshime ligjore të mundshme në Kushtetutë, në ligjin organik apo në ligje të tjera, për të garantuar cilësinë dhe mbarëvajtjen e veprimtarisë së institucionit. Ndër sfidat, së pari, përmendim sfidat në hetimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit të zyrtarëve të lartë. Hetimi i krimit të organizuar dhe korrupsioni në nivele të larta vijojnë të mbeten sfida dhe do të jenë të tilla edhe për vitin 2026 apo në vazhdim. SPAK-u do të vijojë hetimet e mëtejshme ndaj këtyre fenomeneve, ndaj korrupsionit të zyrtarëve të lartë, krimit të organizuar, pastrimit të parave, do të vijojë goditjen e pasurive që kanë origjinë kriminale, duke iu përshtatur dhe duke iu përgjigjur sfidave të vazhdueshme që këto fenomene vijojnë të paraqesin.